Zyra postare në lagjin 6 të qytetit të Durrësit është tentuar të grabitet mëngjesin e sotëm nga 3 persona të armatosur dhe të maskuar me skafandra. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se tentativa për grabitje ka dështuar pas reagimit të punonjësve të policisë private. Njëri prej tyre ka hapur zjarr duke bërë që grabicit ndonse dhe ata të armatosur të largohen pa marrë gjë. Objekti sulmit ka qenë furgoni i postës shqiptare i cili po sillte pranë zyrës paratë që do të përdoreshin për pensionet e të moshuarve. Mësohet se grabicit kanë qenë në pritje të furgonit, pasi sa po shhapur dera dhe prej andej kanë dalë dy roje për të transportuar çantat me para, grabicit kanë sulmuar. Mësohet se furgoni ishte duke transportuar afro 10 milion lekë të reja për të shpërndar në zyrat e ndryshme postare në Durrës. Grabicit armatosur kanë sulmuar dy rojet që mbanin çantat me para në duar. Por një roje i tretë mësohet se ka hapur zjarr në ajër duke sjellë në këtë mënyrë largimin e grabicëve pa mundur të realizojnë planin e tyre. Sipas dëshmive të mbledhura në vendngjarje, burimet bëjnë të ditur se të paktën njëri prej grabicëve mbante një pistolet në dorë, por pa arritur ta përdorë atë. Në vendngjarje kanë mbritur forcat e policisë së shtetit, të cilët përveç organizimit të aksionit për kapjen e grabicëve, filluan dhe mbledhjen e provave materiale dhe të dëshmive për zbardhjen e kësaj tentative për të vjedhur me forcë paratë e pensionistëve.